بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما إمرن الله مشروسات مشري بلوتت باشا بكيمة الله وتشوشن ببروفيت محمد فاميلي تي باشكوسي تي صحابة تي dhe gjithat atë cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. Allahu i madhruar po na begaton me një sezon të veçantë, për cilin thot profeti Muhammed alayhisalatu wassalam: "Inna fi yamikum hadhihi lanafahat ala fata'arradu laha." Pra Allahu të mëndshëm, në këtë ditë të begata ka disa fllade bujare. Ka disa begati të cilat i lëshon posaçërisht për ju, prandaj shfrytëzojeni ata. Për të përgatitur për këtë sezon ka shtë rëndësishëm, do mos dëshmërisht duhet t'ja drejtojmë vetës tonë pyetjen: se pse agjerojmë? Pse ne angazhohemi për këtë adhurim ka shtë math, i cili përbën shtyllën kurizore të muajt Ramazanit dhe përbën një nga shtyllat bazike, themeltare të islamit? Profeti Muhammed a.s. thot: "Men sama Ramadana imanen wa ihtisaben gufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ai i cili e agjeron muajin e Ramazanit me besim të plot tek Zoti dhe tek madhështia e tij, dhe me besim të plot tek rëndësia e këtij urdhri hinor, dhe duke e prit shpërblimin vetëm prej tij, pra prej atij të madhërishmit i cili na ka obliguar këtë ibadet të madh në këtë muaj, atij i falen të gjitha gjunafet që ka kryer më përpara. Domosdoshmërisht ne kemi nevojë për sevape dhe për shpërblime prej Zotit gjithësisë. Domosdoshmërisht kemi nevojë që Zoti të na shlyejë dhe të na pastrojë të gjitha gjunafet dhe mëkatet tona dhe të mëdhat tona. Por le ta dim se të dyja këto janë pasojë, janë fryt i diçka e tjetër e cila në vetvete përbën thelbin e këtij adhurimi, që ka të bëjë me përgjigjen se pse na agjërojmë. Ne duhet ta dim se jemi qenie të qëllimshme. Pra, Allahu mëndhëshëm na ka dërguar për qenë mëkëmbësit e tij në tokë dhe adhuruesit e tij. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة ذكر زوتي يوتا ملائكه اون دو تكرون توك ني مكمس وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون نوكي كام كريوار جين ده نيرزيت پرورسه پر تما ادورور موا ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين او نيري نوك دوا پريتيه اس فورنيزيم ذا اس وشيم سپسه اون يام اي فورتي يام فورنيزوسي ذا يام اي فوچيشمي پرا نيريو چينيا چيليمشمه نيريو është qenje sa kaq rrjedhimisht e përgjegjshme. Mirë po, ky njeri gjatë rrugës së tij drejt Allahut mënushëm, rrugë e cila nuk përfundon përveç se me mbylljen e syve, ai ngarkohet me disa gjëra të cilat ja ngadalsojnë hovin e tij drejt Allahut mënushëm. Sa kaq shumë urdhrat Allahut mënushëm, shumë udhëzime për Allahut mënushëm, në shumë raste i kthehen në monotoni. Vjen ky sezon i begat si një stacion i veçantë në cilin i thot Allahu mëndhëshëm njerëzit: "O robi im, o ti që ke vendosur të vazhdosh rrugën drejt Allahut mëndhëshëm dhe të rendesh pa u ndalë në këtë rrugë, ti e që je njerëzore, je kufizuar, je e dobët, ke nevojë që forcat tua të rigjenerosh, ke nevojë që nefsin tënd, shpirtin tënd, po edhe moralin tënd nga shumë të meta ta shkarkosh. Prandaj në këtë muaj të begat, ndalu. Ndalu për çfarë? Rruga jote, o biri i Ademit, është e gjatë. Sa kaq në këtë rrugë ti do gjesh malore të forta, do gjesh edhe dysheza të rënda, dhe për të ngjitur këto malore ti ke nevojë për vullnet, ke nevojë për forcë, ke nevojë për qëndrueshmëri, ke nevojë për motiv, madje ke nevojë më shumë se për gjithçka tjetër, për atë e cila u jep vlerë dhe u jep motiv çdo lloj pune të mirë, është furnizuesi i forcës tonë drejt Allahut mëndhëshëm. Ke nevojë për sinqeritet. Ke nevojë gjithashtu edhe për durim, sepse sprovat e jetës janë të shumta. Pengesat në këtë rrugë drejt Allahut mëndhëshëm janë të lloj-llojta. Sa kaq ti ke nevojë për vullnet, ke nevojë për forcë, ke nevojë për fuqi, ke nevojë për qëndrueshmëri, ke nevojë për stabilitet, ke nevojë për kthjellësi, ke nevojë për durim, ke nevojë për tolerancë. Gjithashtu, shpirtin tënd e rëndojnë probleme të ndryshme dhe cene të ndryshme. Këto cene mund të bëjnë njeriu të ndihet si puna ati garisti që kërkon të arri në finish, mirë po ka diçka për mrapa që e tërheq. Dhe kjo që e tërheq mund tjetë smira, apo hasedi, mendimadhësia, vetpëlqimi,
urrejtja, mlefi, dashakësia, paragjykimi, e tjera smundje si këta. Sa kaq vjen ky muaj i begat dhe ne ndalemi. Ndalemi për të rishikuar dhe të rifreskuar marrëdhëniet tona me Zotin. Për të rifreskuar marrëdhëniet tona me veten tonë, kush jemi, pse ekzistojmë. Për të ndërgjegjësuar për natyrën e rrugës, për gjatësinë e saj dhe vështirësitë e saj. Për të ndërgjegjësuar edhe për kapacitetet, karakteristikat dhe nevojat që na nevojiten dhe na duan për të vazhduar rrugën tonë me sukses drejt Allahut mëndshëm. Ndalemi në këtë muaj me Zotin tonë, me veten tonë, me rrugën e profetit tonë dhe nëpërmjet këtij agjërimi. Nëpërmjet këtij adhurimi të madh dhe shumë adhurimeve të tjera në këtë muaj, ne dal nga dal furnizohemi dhe bëhemi gati për të vazhduar rrugën tonë drejt Zotit gjithësisë, sa kaq edhe shpërblimi prej tij është i pafundëm. Profeti Muhammed alayhisallatu wasallam thotë se Allahu mëndshëm në një hadith kutsi thotë: "Kullu amali ibn Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi." Çdo punë e birit të Ademit është për të. Përveç agjërimit, ai është për mua dhe vetëm unë di ta shpërblej atë. Dhe fakti se Zoti, Allahu mëndshëm, krijuesi i gjithësisë, e ka marrë vetë për sipër në mënyrë të drejtë për drejtë shpërblimin e këtij adhurimi, do të thotë se ai përbën për ne një rëndësi të veçantë për furnizimin ton dhe plotësimin ton dhe ngarkimin ton dhe forcimin ton për të vazhduar rrugën ton me sukses drejt Allahut të gjithësisë. Zoti na i pranoft adhurimet tona, Zoti na ndërgjegjësoft dhe na lartësoft në gradat më të larta të vetëdijes në lidhje me nevojën që kemi ne për të vazhduar rrugën ton drejt Zotit dhe me faktin se këtë nevojë mund ta realizojmë më së miri veç shumë fushave të tjera në këtë fushë të begat me cilën po na begaton Allahu mëndshëm me agjërimin e këtij muaji të madhërisëm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.